Përshëndetje edhe për juve Naim dhe për gjithë shikuesit që po na ndjekin në këto momente. Ne aktualisht jemi në ÇKUK, këtu ku janë sjellur tre të rinjt pas lëndimeve të marra nga thirrja me thikë në qytetin e Obiliçit, rast për të cilën raportoi edhe kolegja jon Gresa nga vendi i ngjarjes. Dim që gjatë ditës sot me ka ndodhur edhe një rast tjetër i rënd në qytetin e Pejës, ku dyshohet se një nxënës ka rënë nga kati i dytë i shkollës dhe pas lëndimeve të marra fillimisht është dërguar në spitalin rajonal të Pejës, më pas ka ardhur këtu në ÇKUK. Për të biseduar më shumë dhe për të marrë detaje rreth lëndimeve të tyre, unë pranë vetës kam mjekun kujdestar, Avdush Bajgora, i cili do të na flasë më shumë. Përshëndetje, zoti. Përshëndetje. Flasim fillimisht për rastin i cili ndodhi në Obiliç. Mund na tregoni se si kanë ardhur të lënduarit dhe në çfarë gjendje janë momentalisht? Nga Obiliçi në qendrën klinike universitare, konkretisht në qendrën emergjente, janë sjellur tre të rinjë, parafërsisht e moshës 16 vjeçare, të lënduar me mjetet të mpreta, zakonisht në regionin Torakal, në Krahror. Njëri prej tyre në fillim ka qenë me parametra jashtë protokollet, me gjendje jashtë zakonisht të rëndë, kështu që me njëherë është dërguar në salën operacionit, ku është bërë ndërhyrja kirurgjike dhe gjendja tina është më stabile, momentalisht është dërguar në mjekim intenziv për mjekim të më të tutejshëm. Dërsa, i lënduar i dytë, tani pritet të nështrohet gjithashtu operacionit, edhe kjo ka lëndime në Krahror, ndërsa i treti ka lëndime në ekstremitetet e sipërme. Ndërsa sa i përket rastit nga Peja, është sjellur një ri, i cili është rrëzuar nga një lartësi, sipas të dhënave të marrë nga familjarët, nga një lartësi prej katit të dytë, në që rast ka pësuar lëndime në regionin e kokës, kemi fraktura të regionit frontal, që thashtu prezence në arit në masën trurore, dhe gjakderet të leta. Gjithashtu kemi frakturat e ekstremitetet të sipërme dhe të poshme. Pacientit janë bërë të gjitha analizat dhe pritet të është intubuar dhe pritet të dërgohet në mjekim intenziv. Në çfar ure kanë ardhur dhe më thënë gjendja është përmisuar në krasi me më të kanë ardhur? Ja, gjendja është eron për të gjithë pacientet. Së mund të them se është përmisur. Ne jemi... Ma gjendje du më thënë kanë ardhur prej spitalit? Prej spitalit të PS, ka është ardhur në gjendje të intubuar, gjendje është rëndë, dhe pritet të vazhdoj mjekimin në mjekimin të zemë, me qenë se momentalisht nuk është për intervenim neurokirurgjik. Dhe të thatë që për momentin, dy prej tyre janë në salë të operimet? Janë këta të cilët e sjellur të lënduar me mjetet të mbreta. Do të bëhet fjalë për rastin Obiliç. Dy prej tyre janë në sallë të operimit. Njëri është kryer operacionin, tjetri pritet të hyjë, ndërsa i treti ka lëndime të lehta. Faleminderit shumë. Atëherë, Naim, kishim në intervist mjekun kujdestar i cili na foli për rastet që ndodhen edhe në qytetin e Obiliçit, por edhe në qytetin e Pejës dhe na thasë që për të dy raste gjendja është e rëndë, por janë duke mjekuar dhe se përket rastit në rastit në Obiliç, dy prej tyre, njëri prej tyre tani më ka kaluar operimin dhe njëri prej ndërsa tjetri është duke pritur që të hyjë në sallën e operimit. Nëse nuk keni të pyesni diçka si të shtoni, linja për juve në studio. Mirë Vjoll, faleminderit shumë për këto informacione dhe këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Qendra Klinike dhe Universitare e Kosovës.